turist, mos jemi më të ndëgjeshëm për qa ndodh për rreth, mos jemi më univers, më universal, pra si jemi në këtije. Ne nuk bëjmë të tilla. Është knasi me bisedu me juve, me debatu. Shiko, kjo të regon që ne jemi vërtet shumë të drejtë dhe shpirt bardh. Nuk i kemi borsh askujt, për atë na nuk dim mi bo këto dredhia. Ata na kanë borsh të gjithë për rreth nesh. Ne jemi rrit, unë jam rrit, unë jam 60. Unë jam rrit me një shtet ku babaj më ka thonë, kish kujdesë. Kur shkosh në rrugës, nënën e gjatë të rrugës mos prek asnjë kaq, se nuk janë tonat. Nënën e majt, ku nuk janë të sërbe, nuk ka thonë mundesh me morë, por nuk ma kanë dalu. Se gjatë rrugës jeri mund të ketë etje, uri, edhe me këthy, si me thënë, me morë një dardha, një molla, një patligjana, një speca, por në atë që nuk është e jona, po du me thonë, është e sërbe, mos prek. Dhe nuk jemi eduku me morë të huaje. Nuk jemi eduku me dikuj me morë të drejte. Dhe ne jemi ata të cilët i kemi përjetu këto në lëkurën tonë, andaj nuk duam që dikush të vuaj nga kjo. Dhe letjeta edhe sërb, letjeta edhe malazez, letjeta edhe baqeton, edhe bulgar, edhe kushto neve nuk na pengon ato. Ajo. Këta i pengon. Besoni që i pengon. Çdo e arritme e jone i pengon sepse janë rritur me atë edukatën që këta janë të rangut të tretas, dytë jo, po rangut të fundit atje. Dhe nuk meritojnë as liber, as kongën se meritojnë, as gjës meritojnë për na për ta. Ende e kanë atë bindjen që ne nuk jemi të nivelit të tëre. Ata edukojnë që në shkolla, zotit. E brymosin në shkolla, të fëmijët e tyre. Që të vegjël. Të vegjël. E të mos harrojnë që shumë janë shqiptar nga ata. Po atëre, profesor, mos valli bie që kjo e popullit tonë që i mirë preto, edhe librat e tyre, po edhe kulturën e tyre, po edhe ndonjë fjalë të tyre, edhe ndonjë film të tyre, edhe ndonjë këngë të tyre, por ne kemi kënduar, kemi dëgjuar në moshën tonë këngë serbisht, luba moj sa duar shtima. Dhe mos vallë, kjo tregon për një popull me aftësi, me vetira, më fisnike. Po shiko, unë po them, ne nuk e kem atë breng. Edhe besoni që jemi në rrugë të drejtë sepse folëm për asimilimin. Qysh në asimilu shqiptarët në bosnjake, në sërbe. Sot kemi në tërë këto vise që i përmetëm, në tërë Bosnën, mos flas për Sandžakun, por edhe në Serbi ku jetojnë, jo sërbet, se ka shumë në për Serbi, sot kanë fillu të ndihen më të lirë, sepse po shifet që Serbia s'ka qare pa ndryshu, edhe besoni që nuk ka më dasma në Sandžak, por edhe në Bosnë që nuk këndohet Shqip edhe nuk vallëzohet Shqip. Bravo. Edhe të ata që nuk din me thonë mirë mëngjes, po din me vallëzu edhe din me këndu. Bravo. Edhe e dojnë kongër Shqipe. Kjo flet shumë. Pyetje fundit, profesor. Pyetje fundit. A mundet ta quajmë nga 1878 me vendimet e Kongresit Berlinit, me atë luftë që bën serbët duke a mund ta quajmë masakër, atë këtë masakër me dhunë, a mund ta quajmë spastrim etnik, genocid, eksod, dëbim? A mund të ketë një term të tillë të përgjithësoj? Term më bë. Atje genocid më bë. Është i ketë libri i atij. Patjetër se po. Patjetër se po. Po, ata çka veç ku s'kan mund, unë thash orientim i ideologëve serb është me spastru krejt gadishmën e Ballkanik nga të tjerët. Kanë qenë edhe 790 fshatra. Është fjala të popujt Jugoslav.
kanë qenë shumë fshatra, 790 thuhet në një libër, që në mes të dimrit, janar shkurt, u masakruan dhe u ndoqën, kush mundi me ik, kush u masakrua dhe kush u transformua pastaj në u bë ortodoks edhe u tjetërsua pastaj. Se pa tjetër që genocid është, s'ka brira genocid. Atëre, si ka mundësi që... Unë jam në hulumtime sipër të një ngjarje që gjatë kësaj periudhës deri në vitet 90-ta nuk ka ndasht askush të merret me atë, hajt ka ndodhur mos të aprish miratin. Zdi sa po më kuptoni. Në vitin 1943, me 5, 6 dhe 7 janar të festës së Kërshëndellave, në Sanxhak, në krahinën e Bihorit, që është i ndarë në 2 pjesë. Bihori i epërm kanë mund të arrijnë forcat vullnetare ta shpëtojnë popullatën, por në Bihorin e poshtëm. Kjo është përgjat lumit Lim, që shkon në lumin Drin edhe vazhdon për i bashkuat Savas në Danuk. Të përthonë është një luginë e lumit që del nga Plava dhe Gusia, në anën e djathtë është Bihori i poshtëm, ku për 3 net, veç për 3 ditë, janë shfarosur 52 fshatra. Janë djegë. 15.000 kanë qenë të dëbuar. Keni parasysh 5-6 janari çfarë temperatura të ftofta kanë qenë. Mund të bëjmë një fjalë për këtë temë. Shparos. 4.100 viktima të vrarja. Vetëm 1.000 janë meshkuj të moshës madhore. Tjerë janë pleq, gra dhe fëmijë. Në çdo luftë, në çdo betejë që e kanë bërë, gjithmonë shqiptarët janë mbrojtur kur s'kanë sulmu. Por edhe të tjerët, me serbët dhe malazezët, gjithmonë raporti i viktimave ka qenë 3-1. Një moshkull të fuqisë e i moshës madhore, 3 të tjerët kanë qenë gra, pleq dhe fëmijë. Profesor, do rini në linjë, edhe mund të durini sa herë doni, sepse është një pjesë emisioni, një segmentit caktuar, kur ne flasim me fakte, me figura. Edhe ju mund të durini kur doni, vetëm jepni një shenjë. Për shembull, kemi të nderuar teleshikues, kemi hartën e zmallimit si të fqinjit verior, e quajtur Serbi, dhe e fqinjit jugor, e quajtur Greqi. Shikoni, Serbia në 1817, ajo me të verdh, me ndihmën e super fuqisë të teshme, e vllajt madh Rusisë, arriti të fitoj një lloj pavarësie, po jo të plotë, njohur nga sultani, se u njohët 1878, dhe deri në 1838 Serbia arritet në jug dhe lindet saj. Pastaj vazhdon të rritet në Kongresin e Berlinit në 1878 me këtë ngjyrën blu. Dhe me Kongresin e Londrës, sepse këtu është gjo humbje Turqisë me Rusin, ishte tokë shqiptare në favor të Serbisë. Madje me dhimbshmja të pesë fjalën 10 sekonda. Me dhimbshmja zoti Gurit e libri që lexova Elidës Prizren, ishte që kur nuk mundi flota angleze të merrte Ulqinin ta bombardonte, i dha urdhër Stambollit, i thanë, ore, ço ushtrin, dhe ai ka dërguar një, ja harrova emrin, pasha, se si e quanin atë, një pasha, që vajti dhe ju dorëzoi Ulqinin atyre, nani o vlla këtë, merreni këtë Ulqinin, dhe pastaj u kthye dhe goditi ushtrin prej 4.000 vetash të lidhjes Prizrenit. Dhe në 1913, ngjyra e shile, Serbia u zgjerua në këto kufi në Kuris, sasaj që quhet Dardani apo Kosovë. Tashmë këtu të vazhdoj këtë. Po, vazhdo, sa duhet. Se tash në ktheve të fillimi kur është në fillim me fol. Sanxhaku, Lugina kanë qenë pjesë të vilajetit të Kosovës. Po. Nga viti 1878. Domthonë me marrëveshje nga Kongresi i Berlinit, Sanxhaku komplet, sot që është, edhe Lugina
i kanë takuar vilajetit të Kosovës, e që vilajeti i Kosovës dhe 3 vilajetit tjera ka qenë të qiruara, të pavarura nga Serbia dhe Malizi dhe Bullgaria. Ende nën Perandorin Osmane, ende nën Turqin, por ta shka ka ndodhë. Nga 1878 dhe në vitin 1912 vim në kohën kur tash Serbia fillon luftrat balkanike, po, qartë. Nisën drejt Kosovës Profesor, më dinamike le qikë se jemi në fund të emisionit, më ekspresiv, sepse jemi konkluzion, mund qish. Vesh, du t'i referohem një historioni me më eminent në botë, Malcolmi, i cili thot, as një të drejt, ligjore, ndërkombëtare, por as si pas kushtetutës së Serbisë së asaj kohe, Serbia nuk ka të drejt, nuk ka pas të drejt të fusë nën kontrollin e vetë Sanxhakun dhe Kosovën. Domethënë ka shkel ligjet e veta. Kalon, jemi në një figurë tjetër. Profesor, jemi në një figurë tjetër, profesor. Jemi në figurë, por nuk ka se ka mbaruar misionet e qërë. Jemi në minutat e fundit. Konkluzione mund qishë. Jemi në një qasje tjetër. Shikoni, molla e kuqe, të cilën, prej të cilës ka në origjinë me qindra familje shqiptare. Molla e kuqe në Nish. Shikoni Nish,